Kjo javë pa Shabanin ishte një javë ferri, por më në fund e takova dhe i thash, po ku humbe o Shabë, mendova se më le. Unë të t'lej ty, tha, po unë më mirë lej shkallnurin se sa ty. Vërtej do t'a lije shkallnurin për mua Shabë? Se besoj, tha Shirli, se nuk ri do t'largë momës. Oh, Shaban, thash, sa i paparashikuar je. Shirli tha, e t'si është puna, tha, këtë javë, tha, kam qenë, tha, në disproporcion, tha, lidhur me fejesën tonë. Ua, tha, Shaban, t'lutem, mos fol italisht se ma ishtë rurin. Dhe tha, kam përgatit një sudoku, tha, por, Shirli, du të përgjigjesh pyetjeve shumë sinqerisht, dakord? A ke përgatitur një pyetësor, thash, shpresoj që pyetjet mos kenë lidhje me virgjërinë time, Shaban? Mos, Shirli, mos shumë mua bete para martese, mos, t'lutem. Tani tha, fillojmë me pyetjen e parë. Shirli, kush ditë pëlqen ty më shumë për t'u fejuar? E Marta apo e Premtja? Ua, po ku me gjete këto dy ditë, Shaban, thash unë? Po nuk di, thash, këtë zjedh, më falë ditë e tjera ke punë? Jo, tha, po, këto ditë, tha, ju dukën momës ditë me fatë. O, sa e mirë, thash, moma. Atere, që t'ja bëjmë qefin momës, të Premten e zezë le të fejojemi. Në regu, tha, të Premten. Shirli, tha, a ditë qethë është dele? Dele. Kam qethur, thash, njerë nejgjin, po nuk e kam parë kur me atësy, me thënë drejten. Shirli, tha, mos më nga trotha, mu tha me lafet më dhoja. E para, a dit qethë është dele, dhe dyta, a dit krasit është hardhit? Ua, ua thash, Shab, qëfar dileme? Me thënë drejten thash, ta dhja që do të njëja ty, do mësoja të krasitja delet dhe qethja hardhit, po, më falj, berber, nuk keni për këto punë aty në fshat? Po, si s'kemi, tha, po do të provojmë dorën ty, tha, se ti e nuse ere. O, atërë, tha Shaban, pse nuk e bëjmë këshu? Floku ytë, në një ndryshim rënjësor nga floku i deles nuk ka. A të të krasis ty, ha? Ta provoj dorën me ty dhe e mbyllim këtu si mua beti. Se besoj, tha, se i kanë fiksim, tha, këto kaqurelat. E kuptoj, tha shumë. Kam vetëm një pyetje, a keni pusë në shpi? Po shishkemi, tha, po pse që do? Po thash, mendova, mbasi të qedh delet dhe të krasis hardhit, ja kam një 10 minutë shpushim, pse ta qoj kote të ri pa bërë asgjë? E thash, po mbledh qik uj nga pusi, bravo, më tha, mua dhe e shënoj. Tani, tha, vazhdojmë, je më shpejta kur qep me grep, apo kur bën shtiza? Ua, thash, më shpejt jam me makin qep se me thënë drejten, bo, tha, do bëhet moma dhe, vazhdojmë, tha, sa e ke numër në komës, Shirli? O, tha, Shaban, po letë mos merë me këshu detajës, thash, ju, ju, tha, sa e ke, tha, se do moma, tha, me të qepi pal papuqe. Thash, e para falenderoj e momën nga ana ime, edhe kam 41, sa? 37, 37, e pra tha se mu digju tha si 21, u larkë qoftë, thash, luaj vëndit. Po Beli tha sa e ke? Po Beli thash, për qëfar të duhet, thash, Shaban? Po tha për brezin që do të vejmë ditë në fejesës. Ah, kuptoj. Thash, nuk është se jam në gjallë, po shënoj aty 69. 69. Po gjoksin tha sa e ke? Ua, thash, Shaban, po gjoksi për qëfar duhet, thash, të duhet ty, apo i duhet momës? Mos, Shili, mos. Mos më provoko para martese, tha, i duhet momës. Po si të themo, Shaban, thash, thuaj momës që por është qiti ka kumbajt, e kupton? Zdi që atë them, thash, Shili, po nga gjithat fejumet që kam pasta, ti e më e dopta. Më vjen keqë, thash, Shaban, ta dija që do të kësha njohur ty, do kësha mësuar të qethja vica, thash, por më gjithë e këshu të pa përgatitur. Me gjitha të tha, unë të du prapë. Vërtet, thash, po mjep një shenjë, Shaban. Do t'jap dy, tha, e para, zdo të rafa si erë, ua, dhe dyta, tha, do të rëmbej. Urdhro? Ua, qëfar do më bësh, thash? Do të rëmbej. U, po një sekundë, ku do më qohë, Shaban? Ke shpia jote, më tha mua. Po ke shpia i me shkoj vetë, unë i thash. Po, tha, po, këto erë, tha, do ikim bashkë dhe iku. Më falë, Shaban, thash, pa, do më rëmbeje. Erë, dha, tha, se kam arru bizhamet dhe iku. Më falë, po. A? Nuk ka.
Do me thënë, rëmbim të tilë unë s'kësha dhe gjuar, të të rëmbej tjetri, të të qoj në shpinë dënde, kjo së shparë, por, kjo është dashuria ime me Shabanin, me ato krasitjet e veta, qethjet, mieljet, dhe mbi gjitha dashuri pa dhunë. Tani do më falni, por duhet shkoj të blej një fjalor bujësor, sepse për pak vjen rëmbysi ime bijama.